Kryeministri Rama zhvilloi një takim në Vlorë me pensionistë dhe veteranët, të cilëve u kërkoi votën për Partinë Socialiste, që kjo e fundit të mbajë timonin e reformave. Tani që nis zbatimi i asaj në drejtësi, Rama tha se është gati të nisë reformën në administratë. Koalicionet janë për programe, nuk janë koalicionet do të marrësh kryeministrin po. Atëherë unë dua kaq drejtori, kaq agjenci, kaq inspektoriate, kapet një drejtor hipoteke për korrupsion. Shkon burg, vjen tjetri dhe tjetrin e sjell po ajo parti që ka sjell parin. Se kshu është ndarë shteti që këto janë të kësaj partie dhe kjo parti mund të sjellë 1 2 3 shkon burg, din nga burgu, shkon burg, din nga burg. Është e pamundur. Marrëdhënies brenda koalicionit ju referua me termin pengmarrje, ndërsa pranoi se nuk ka mundur ta prek atë që cilson si kancerin e kapjes së brendshme të administratës. Gjithë kjo histori është një histori që është histori pengmarrje. Dhe dy partit e mëdha këtu janë bërë pengje të kësaj lloji, të këtij lloji ankandi. Edhe ky koalicion që ne ngritëm nuk e preku dot këtë kancer brenda administratës. Një kancer i trashëguar në të gjitha administratat dhe i rënduar. Dhe vetëm rëndohet, kthehet në një art në vetvete. Kapja e brendshme e administratës. Duke folur për drejtsinë, Rama tregoi se thellësinë e reformës në këtë sektor e tregon vetë përpjekje e vazhdueshme për ta zhbërë atë. Kanë vajtur, kanë bërë ankesë. Asambleja e gjykatëve, gjykatë kushtetuese, një asamble kushtetuese. Duan prap vazhdojnë. Shqipëria është fushatë elektorale. Ne merremi me 4 vite të ardhshme si skuth atje, kanë vajtur, kanë çuar në gjykatën kushtetuese një ankesë. Duan prap ta godasin vetingun. A e kuptoni se çfarë lloj llumi po prekim ne? Në fund, përsëriti porosin për të bindur dhe demokratët që të mos votojnë si tifoz, por për ata që mendojnë se do të punojnë më mirë. Nëse na jepni timonin vetëm në 4 vite të ardhshme, do bëjmë 4 fishin e kësaj që kemi bërë këto 4 vjet.